Yasir Hasani vazhdon të shkëlqej me Guangzhou. Mëngjarashi fal paraqitjeve me skuadrën nga Korea e Jugut është kthyer në idullin e tifozëve. Shqiptari është shpallur së fundmi edhe futbollisti i muajit dhe vëmendja e të gjithëve është nga 29 vjeçari. Pas fitores së dieshme që Hasani me Guangzhou morën ndaj EU, një grup tifozësh e pritën shqiptarin jashtë stadiumit. Ata i kërkuan foto dhe autografe ndërsa u ulën edhe në gjunjë para tij. Një moment shumë i veçantë për mëngjarashin e kombëtares shqiptare dhe tifozët korean, i cili nga këto të fundit do të mbahet mend gjatë. Yasir Hasani ka kontratë me Guangzhou deri në 31 dhjetor të këtij viti. Nuk dihet ende se çfarë do të ndodhë mes palëve, teksa interesimet për ishin e Partizanit nga Europa nuk mungojnë.